E diela e sotme është e njohur në kalendarin e kishës si e diela e të lidhurit të mishit, një diela e cila na sjell dy pasazhe nga Dhjata e Re, qoftë nga Ungjilli ashtu edhe nga Apostulli, të cilat janë konkrete për këtë diel të sotme, sipas edhe asaj që ne dëgjuam, por edhe nga tradita e kishës, të gjitha të dielat njëra pas tjetrës kanë mesazhet e tyre në të cilat vijnë të na ndihmojnë dhe neve shpirtërisht në mënyrë që të kuptojmë veten tonë, të kuptojmë shpirtin tonë, të kuptojmë dhe të japim kuptim jo vetëm jetës tonë, por dhe atyre që na rrethojnë. Kështu, në të dielën e sotme të gjuam pjesë nga Ungjilli sipas Mateut, në të cilën bënte fjalë për gjykimin e fundit. Por ne dimë që Krishti erdhi në këtë jetë dhe në këtë botë tek njeriu që t'i japi kuptim të tashmes. Prandaj të kujtojmë gjykimin e fundit, gjithë qëllimi është për të pasur parasysh edhe të tashmen tonë. Prandaj dhe Krishti e identifikon veten e tij me çdo njeri. Dhe pjesa ungjillore që dëgjuam sot na fliste shumë konkretisht. Isha i uritur dhe më dha të ha, isha i etur dhe më dha të pi, isha i zhveshur dhe më veshët, isha i sëmur dhe më vizituat, isha në burg dhe erdhët më pat më vizituat. Pikërisht e identifikon veten me çdo njeri. Ne dëgjojmë këtë pjesë gjatë kësaj të diele, por edhe gjatë javës së madhe gjithashtu do ta dëgjojmë këtë pjesë ungjillore. Qëllimi nuk është thjesht që neve sa herë që takojmë njerëz që janë në nevojë të shprehim lëmoshën tonë, dashurinë tonë apo për të ofruar diçka tek tjetri që është në nevojë. Kisha shikon për te i saj, kërkon të na theksoj diçka që është më e rëndësishme, që të shohim te çdo njeri personin e Krishtit. Pra, na kërkon me një lloj fuqie të së pamundurës që ne të shkojmë drejt së mundshmes me anë të Krishtit, që ta shohim realisht tjetrin siç do të shohim Krishtin. Sepse dim se Krishti foli qartë për dashurinë dhe kriteri gjykimit së tashmes dhe së ardhshmes është pikërisht dashuria. Gjatë kësaj jave, pjesët apostullit që u dëgjuan dhe që u lexuan ishin pikërisht nga ungjillori Joani. Ne dimë që është ungjillori i dashurisë, sepse ai foli qartë azi se ç'është Perëndia dhe si duhet të jenë raportet me Perëndinë dhe me njeriu. Çdo njeri i cili thotë se don Perëndinë por urren vllajin e vet, Joani ungjillori e quan gënjeshtar. Prandaj ne duhet fokusohemi fort ke këto pjesë ungjillore që dëgjojmë gjatë kësaj periudhe që vinë dhe kulmojnë me këtë diel të sotme të të lidhurit të mishit. Sepse nga kjo varet edhe gjykimi i fundit. Varet nga jeta jone tanishme, varet nga marrëdhëniet tona të tanishme, të sotme, me Zotin dhe me njëri tjetrin. Por e dim që kjo zbulese dashurisë brenda kishës është një realitet, por nga ana tjetër kemi dhe një realitet të botës, e cila çfarë në thelb dhe në mënyrë të veçantë në kohën e sotme ka ftohtësi, ka zilitën e veriqme, ka indiferencë. Dhe për këto arsye kisha ka si mision që vazhdimisht të predikoj dhe të jetoj dashurinë sipas Krishtit. Nuk ka një rrugë tjetër për kishën veç se të manifestoj këtë dashuri të zjartë, e cila shprehet me anë të besimit, e cila shprehet me anë të lutjes, e cila shprehet me anë të adhurimit të vërtet, të diel pas çdo të diele. Pra ky është një realitet
në cilët ne përballemi nga njëra anë manifestimi i dashurisë nëpërmjet kishës dhe Krishtit dhe nga ana tjetër ky realitet i hidhur në marrëdhëniet tona njerëzore. Por edhe pjesa e apostullit që dëgjuam sot vjen në mënyrë konkrete në këtë të diel dhe apostull Pavli na thot konkretisht: ju që jeni më të fortë, ju që jeni më me njohuri, ju që jeni me një traditë më të pasur, kujdes mos bëheni pengesë për ata që janë të dobët. Pse? Sepse e njeh që në realitetin e një komuniteti ka njerëz të cilët janë të dobët, ka njerëz që kanë karakter të paqëndrueshëm, ka njerëz që janë me një ndërgjegje hibride, ka njerëz që nuk e njohin komunitetin se mund të jenë të ri, jo vetëm në traditë, por edhe në realitetin e një marrëdhënie të vazhdueshme. Pikërisht për këtë arsye, por apostull Pavli nuk kërkon pikërisht të vejgishtin te këta njerëz me këto problematika, por te këta njerëz thot që janë më të fortë, që janë më me përvojë, të jenë të matur, sepse nuk është përcaktues ushqimi çfarë besimi kemi dhe çfarë cilësie besimi ne mund të shprehim. Por ndërgjegja jonë e fortë, besimi ynë dhe përvoja jonë në raport me Krishtin. Kjo, me këtë mënyrë të ecim që mos bëhet penges vepra e Krishtit. Këtë pjesë ungjillore që është mirë ta lexojmë të gjithë, ta kemi parasysh në raportet tona, sepse jemi komunitet që kemi edhe njerëz të dobët. Por neve duhet shikojmë te Krishti, ne duhet shikojmë te Shejtorët, tek jeta e tyre dhe përvoja e tyre. Vetëm kështu mund të ecim përpara dhe vetëm kështu mund të ndërtojmë komunitetin e vërtet, atë që shpreh kishën siç Krishti e themeloi. Gëzuar për shumë vjet me mesazhin e Krishtit si dashuri për të tashmen, por edhe për gjykimin e fundit. Amin.